Gjyra lela është ngjyra e tij e preferuar. Çfarë ka dashur Lediana Prenga të nënkuptoj me këtë status dhe fotografinë e fundit që ka publikuar në rrjetet sociale? Ajo ka publikuar një foto të sajën ku mund të themi që duket mjaft e bukur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe sigurisht xhaketa në ngjyrë lila është vërtet shumë e lezetshme dhe ajo thot gjithashtu se ngjyra lila është ngjyra e tij e preferuar dhe kjo ngjyrë madje Ledianës i jep akoma edhe më shumë bukurie.